Këtë të diel, besimtarët ortodoks kujtojnë ditën e gjukimit, që perëndia do të bëjë të gjithë njerëzve të gjitha brezave në fund të kohëve. Sot gjithashtu është dita kur besimtarët ndërpresin konsumimin e mishit me rastin e fillimit të kreshmës. Për këtë arsye, quhet e diela e të lidhurit të mishit. Gjukimi i gjinisë njerëzore është një akt dashurie dhe drejtësie i Perëndisë. Të gjithë besimtarët ftohen të fillojnë periudhën e kremshës së madhe, duke u drejtuar dhe duke u përgatitur shpirtërisht për kremtimin e Pashkës së madhe. Besimtarët e mbështesin këtë përpjekje shpirtërore në drejtësinë, dashurinë dhe hirin e Perëndisë. Pjesa e Ungjillit që lexohet sot në kishë tregon se kur bëhet gjyqi i fundit i njerëzimit, Zoti do të vendosë të drejtët në të djathtë të tij, në parajs, ndërsa mëkatarët do t'i vendosë në të majtë të tij me dënim të përjetshëm. Kjo ndarje do të kryhet duke pasur si kriter ndërgjegjësimin e njerëzve. Gjithashtu, Ungjilli i sotëm thekson rëndësinë që ka njerëzorja duke hequr çdo barierë race, ngjyre, kombi, besimi fetar apo stacioni social. Të gjithë njerëzit e të gjitha epokave do të paraqiten si të barabartë përpara gjykimit të Perëndisë. Mesazhi kryesor që transmeton kjo ditë e shenjtë është dashuria reale, praktike dhe pa interes për të gjithë njerëzit pa dallim. Çdo të mirë që u bëni njerëzve, ma ktheni mua, thot Zoti. Kështu, kjo e diel tregon që drejtësia nuk është kryerja e disa veprimeve të quajtura të drejta, duke zbatuar disa ligje, po duke zbatuar porosinë e Perëndisë, duke besuar në dashurinë e tij dhe mbi të gjitha, duke jetuar me shembullin dhe shenjtërinë e tij, pra duke jetuar në marrëdhënie dashurie me njerëzit dhe me Perëndinë.